Përshëndetje shikues të RTS Gjirokastrës, do të jemi bashkë në të ditari informativ lajme shku në dyrë të tjera do juftoja të ndiqnit. Festivali folklorik kombëtar i Gjirokastrës rikthehet në skenën e ngritur në Kala pas 8 vitesh me perlat e kulturës tonë popullore. Do të jenë 21 grupe folklorike nga gjitha trevat shqiptare që do të performojnë në 8 net duke nisur nga data 24 qershor. Aktori, regjizori dhe themeluesi i estradës së Gjirokastrës, Dimitër Dhima vlerësohet pas vdekjes nga bashkia me titullin qytetar nderi. Skema e re vlerësimit të aftësisë që po zbatohet në Shqipëri bazohet në modelin biopsikosocial dhe synon mbështetjen e personave me aftësi të kufizuar. Në rang qarku janë 1500 persona të kësaj kategorie. Shoqata e emigrantit në Patra të Greqisë ka përkujtuar 15 vjetorin e shkollës Shqipe Naim Frashëri, pjesë e disa aktiviteteve të organizuara me këtë rast, u bën edhe shumë emra të njohur të artit dhe politikës shqiptare. Për këto dhe të tjera ju ftoj të na ndiqni në minutat në vim, do t'i shohim tashmë më gjerësisht. Festivali folklorik kombëtar i Gjirokastrës rikthehet në skenën e ngritur në Kala pas 8 vitesh me perlat e kulturës tonë popullore. Do të jenë 21 grupe folklorike nga trevat shqiptare që do të performojnë në 8 net duke nisur nga data 24 qershor. Prej kohësh Gjirokastra përjeton atmosferën e përgatitjeve për festivalin folklorik kombëtar, të identifikuar me emrin e qytetit. Do të jenë 1200 artistë dhe mbartës të folklorit nga mbar trevat shqiptare, që do të ngjiten për 8 net të rresht në skenën e madhe. Tashmë mitike sa i përket peshës së vlerave që ka mbartur në 43 vite jetë të festivalit, ikona e këtyre festivaleve rekordmeni pjesëmarrësve në të, mjeshtri i madh i polifonisë Arjan Sheun, e gjetëm duke krehur zërin në prova, zë që e trashëgoi nga të parët. Artisti i madh popullor që eci në gjurmët e të madhi Xhevat Avdalli e ka të fundit këto festival, ndaj ka zgjedhur një perë të polifonisë gjirokastrite si një gjerdan të artë të paraqitjeve të tij në skenë. E gushe një dhe ratë, ratë, mirë gjithë danë muhulluar. E veçantë nga të gjitha festivalit, emigrim, kam ca këngë, ca fjalë për të shperur në prag të lënis kësa. Mëndojmë të këndoj të kërësa të kemë si nabur. Po mosha bëndë sa e më i vajzë. Dhe duhet një qikë, ta lësh me kënajsi. Festivali i sivjetshëm është i 10-ti që zhvillohet në Gjirokastër, vetëm një është zhvilluar në Berat. Në netët e festivalit do të ketë dhe aktivitetet të tjera kulturore, promovime, panajire, produktesh tradicionale, ekspozita e të tjerë. Pritet që më pas të hapet edhe aplikimi për në UNESCO për këto eveniment. Ndryshe nga festivalet e tjera, këtë herë nuk do të ketë ndarje të çmimeve. Organizatorët kanë menduar se për të gjithë ata që sjellin të ruajtur e të trashëguar kulturën tonë popullore, meritojnë gjithmonë çmime të para. Në fund të këtij ditari informativ lajmesh do të keni mundësi të ndiqni një material më të zgjeruar rreth organizimit të këtij evenimenti, ndërkohë që ne do të ecim me të tjera materiale. Aktori, regjizori dhe themeluesi i estradës së Gjirokastrës Dimitër Dhima vlerësohet pas së vdekjes nga bashkia me titullin qytetar nderi. Bashkia Gjirokastër ka nderuar me titullin qytetar nderi pas vdekjes zotin Dimitër Dhima, themeluesin e estradës së qytetit për 30 vite punë në këtë institucion. Titulli u dorëzua djalit të tij nga kryebashkiaku Flamur Golemi. Zoti Dimitër Dhima pas vdekjes, certifikat qytetar nderi me motivacionin. Regjizor, aktor dhe mbretëris i estradës së qytetit Gjirokastrës, i cili me veprën e tij shërbeuar i Gjirokastrit, duke lënë gjurmë më ardhin e kultivuar dhe ngritjen e grupeve amatore të qytetit. Jepet zoti Dimitër Dhima. Kur flasësh për babën, me shika vështirë dhe mund të shpëtoj edhe një superlativ. Por ajo që më ka mbetur nga ai është një punë e jashtëzakonshme. Një njëri sistematik në punën e tij me një pasion dhe një dashuri për artin, pashpjegueshme. Dhe duhet theksuar që babai tim ka punuar dhe ka bërë art në një kohë kur ishte diktaturë. Dhe në këtë kuptim, ajo punë që ka bërë ai është jashtëzakonisht shumë e vështirë nga puna që bëjnë sot artistët e nderuar të qytetit, vendit edhe tjerë. Ai ishte pasionant për atë që bënte. A i shke i dashurit pa kufizuar për artin.
Këtë duhet doja të përcjell nga sot, duke ju falëruar me gjithë zemër. Ceremonia u zhvillua gjatë koncertit të qendrës kulturore Gjiro Klasika, organizuar në përmbyllje të një viti mësimor ku fëmijët interpretuan në instrumenta të ndryshëm muzikor. Arritëm këtu në fund të një viti të mbushur plot me punë, me pasion, përkushtim, arritje dhe sukses. Të gjithë së bashku, si copëza dhe një pasdhë, punojmë për ditë për të rritur këta fëmijë që janë e armia e artit, që janë brezi i ri i talenteve të reja të Gjiro Klasikës. Në falënderim të veçantë do doja të bëja për bashkë tutorët e mi, për kolegët e mi, dhe i marrë me radhë me duar trokitje të fortë për mësuesit me radhë Bora, me radhë Blano, Selinë Sulozeqi, Mimoza Baduni, Anastas Lako, falënderit dhe një njohë të kapëni. Një falënderim tjetër e kam për dhe shumë të veçantë, e kam për ju të dashur prindër, të cilët me shumë përkushtim ndiqni ëndrat dhe pasionet e fëmijëve tuaj dhe na i besoni në këta fëmijë. Gjiro Klasika është qendra kulturore që jep gjallërie të skulpturore të qytetit të Gurt me organizimin e aktiviteteve nga më të larmishmet, pjesë e pandashme të cilëve janë edhe talentet e reja. Ndrojmë temën e informacioneve tona. Skema e re vlerësimit të aftësisë që po zbatohet në Shqipëri bazohet në modelin biopsikosocial dhe synon mbështetjen e personave me aftësi të kufizuar. Në rang G qarku në këtë skemë janë 1500 persona. Deri në fund të vitit 2022, Shqipëria ka trajtuar personat me aftësi të kufizuar bazuar në sistemin mjekësor të vlerësimit. Skema e re e vlerësimit që po zbatohet në vendin tonë bazohet në modelin biopsikosocial, duke synuar mbështetjen e personave me aftësi të kufizuar për të rritur cilësinë e jetës dhe për të jetuar me të gjitha potencialet e tyre. Por cilët janë faktorët mbi bazën e të cilave është dërtuar skema e re e Kempit dhe si bëhet vlerësimi i aftësisë së kufizuar nga komisioni i vlerësimit bazuar në situatën biopsikosociale të personit, cilat grupe përfitojnë dhe cilat janë hapat që duhen ndjekur për t'u përfshirë në skemën e re. Lidhur me këto pika është prononcuar kreu i drejtorisë rajonale të shërbimit social Magdalena Margariti, duke pohuar se pjesë e këtyre skemave në rang qarku janë 1500 persona të kësaj kategorie. Qysh në 10 orë të vitit të kaluar, ka nisur vlerësimi i aftësisë së kufizuar në bazë të skemës së re biopsikosociale. Çdo të thotë, do të thotë që nëse në skemën e mëparshme, pra në kempin ku qytetarët që kishin nevojë dilin për t'u komisionuar për shkak të një paaftësie që kishin, konsideroi vetëm pjesa shëndetësore, kjo skemë nënkupton që personit i jepen një sër referencash dhe një sër sugjerimesh se si mund edhe të marrë disa shërbime shtesë përveç pagesës aftësisë së kufizuar, të marrë disa shërbime në komunitet me qëllim riintegrimin e këtyre personave në shoqëri dhe përfshirjen e tyre në sa më shumë aktivitete të jetës së përditshme dhe në jetën sociale. Ka disa informacione që qytetarët duhet t'i dinë dhe kam dëshirë që t'i ndaj me ta, përsa i përket mënyrës e si komisionohet. Në fillim qytetari i cili ka një paaftësi që komisionohet për herë të parë, po qoftë edhe që është komisionuar në vazhdimësi, drejtohet e mjeku i familjes për të marrë një rekomandim për mjekun specialist. Pas marrjes së rekomandimit dhe pas kryerjes së vizitës te mjeku specialist dhe një sër analizash të cilat nevojiten për komisionimin e ti, me gjithë të dokumentacion paraqitet pranë zyrave tona të kempit biopsikosocial rajonal Gjiro Kastër, ambientet cilat ndodhen pranë spitalit rajonal Omer Nishani dhe aty, pas dorëzimit të dokumentacionit, lihet një datë për komisionimin e personave me aftësi të kufizuar. Në këtë skem kalojnë personat me paftësi të ndryshme, personat që janë komisionuar për herë të parë, por jo personat me verbëri dhe tetra paraplegji, për të cilin komisionimi vazhdon komisionohen në shërbimin shtetëror, social shtetëror në Tiranë. Në qarkun Gjiro Kastër kemi rreth 1500 persona me aftësi të kufizuar ose me aftësi ndryshe, të cilët do të kalojnë në sistemin biopsikosocial, ku deri tani që nga janari i këtij viti numërohen rreth 400 persona të cilët kanë kaluar në sistemin e vlerësimit biopsikosocial.
Përgjatë këtij viti, me radhë dhe në bazë të afateve të komisionimit që ju takon, këta persona do të kalojnë të gjithë në sistemin e vlerësimit biopsikosocial. Dëshiroj të informoj qytetarët që sikundër edhe më përpara, për personat që kanë qenë komisionuar në kempet tona, por edhe personat që duan të komisionohen, dokumentacioni përgatitet rreth një muaj më përpara, merret gjithë dokumentacioni përkatës dhe çohet pranë zyrave të kempit ku lihet edhe një datë për komisionimin e tyre. Ndalimi tek bujqësia ku 14 fermer të Dropullit kanë përfituar subvencionin përkatës nga Agjencia e Zhvillimit Bujqësor dhe Rural pasi kanë mbjell 450 hektar me grur. Megjithse po futemi në 10 ditën e 3 të qershorit, kushtet atmosferike nuk kanë lejuar akoma fillimin e korjes së kësaj kulture. Fusha e Dropullit njihet si djepi dhe ambari furnizimit të popullatës me drithra në kohën e ish-kooperativave bujqësore. Madje, sipas të dhënave dhe statistikave të asaj periudhe, konkuronte me fushën e mizoqes për sa i përket rendimentit në këtë kulturë. Dyshimet demokratike të vendeve 90 dhe përfshirja e vendit tonë në treget botërore, si dhe lëvizjet demografike me hapjen e kufive drejt vendeve të perëndimit, ndikuan dhe diktuan zhvillimin bujqësor në zonën e Dropullit. Mirpo, kriza botërore ekonomike pas luftës në Ukrainë detyruan qeverinë shqiptare që të angazhojë Agjencinë e Zhvillimit Bujqësor dhe Rural me subvencionin e kulturës së grurit. Ishte pikërisht ky fakt që nxiti fermerët e Dropullit që të zgjerojnë ndjeshëm sipërfaqen me të mbjellat në kulturën e grurit. Sa sipërfaqja të mbjellave me kulturën e grurit dhe sa fermer kanë përfituar subvencionin përkatës në Dropull, pikërisht për këtë fakt, ne jemi drejtuar drejtorit të drejtorisë administrimit të ujrave, pyjeve dhe kullotave të bashkisë Dropull, zotit Lambin Gjelo. Për vitin 2022-2023 në fushën e Dropullit vërejmë rreth 400-450 hektar të mbjella me kulturë gru. Kjo edhe falë subvencioneve nga qeveria shqiptarë, e shritur interesi për kultivimin e grurit, edhe për ndrimin e tokave se dominonte kultura misë deri në këto momente. Shofim një pozitivitet mjaft të madh përse përket rritjes së kësaj kulture, edhe fermerët nga ana e tyre janë shumë optimist për të vazhduar dhe më tej kultivimin e grurit në fushën e tokë. Numri fermerëve që kanë përfituar janë 14, po ndër këta disa kanë si përfaqe shumë të mëdha. Edhe ata personat të cilat nuk kanë përfituar kishin mungesa të mëdha me dokumentacionin, do me thënë me pjesën e kiras së tokave. Nuk kanë sjellë dokumentat në formën dhe në mënyrën e duhur. Bashkia në bashkëpunim të ngushtë edhe me organet e qeverisë qendrore ka ndihmuar në formulimin e dokumentave, në ndihmën në përcaktimin e zonave të tokave dhe në dokumentat të tjera mbështetëse që duhen nga ana jonë. Po si kanë ndikuar rreshtet e siut dhe a ka pasur pasoja në tokat e mbjella me grur, pasi si rallëherë kanë kaluar pothuajse 20 ditët e para të muajit qershor dhe akoma nuk ka filluar korja e grurit. Përjetojmë kohën më të keqe të viteve të fundit. Kjo ka ndikuar edhe në bujqësinë në mënyrë të drejtë për drejtë, qoftë në jonxha, qoftë në grur, në tërshër, por shpresojmë që ditët në vazhdim vërejmë një përmirësim të kushteve atmosferike dhe të motit, edhe do arri edhe korja e grurit në kohën e duhur edhe në nivellet cilësore si duhet. Sa autokombajna janë në dispozicion të fermerëve? Kryesisht janë ato kompania private të cilat fermerët i kanë bler disa nga fermerët me shpenzimet e tyre. Edhe këta kooperojnë në grupash, do me thënë, në korjet planifikuara nga se cili. Tani dhe në vazhdim jemi në komunikim qoftë me fermerët, qoftë me grupet e interesit, për të përfituar edhe kompania kolektive falë subvencioneve të tjera qeveritare. Me gjitha të, akoma fermerët vuajnë mungesën e qendrës së grumbullimit, pasi sipas të dhënave që disponojmë ne, disa prej fermerëve nuk e kanë shitur akoma prodhimin e grurit nga viti i kaluar. Aslan Gërbi, blektori nga Valareja, prej vitesh merret me rritjen dhe mbashtimin e bagtive kryesisht të imta. Ai sot ka 600 krer dhe njihet si blektori me numrin më të madh të bagtive në këtë zonë.
Aslan Gërbi nga Valareja prej vitesh merret me rritjen dhe mbashtimin e pagative, kryesisht të imta. Vitet e fundit ka punësuar dhe dy punonjës për ruajtjen dhe shërbimin e tyre. Ai thot se me këtë punë siguron të ardhurat ekonomike të familjes së tij. Kemi kullota me toka, me qira, me qira edhe na kullota na privat. Sa krer keni? 600 krer. Diçka siguron, po më shumë ka shpenzime, me gjitha të vajnë disa vitra që na konvesu shteti, na subvesionu. Diçka na zbustin në të, si i thonë, gjenjen e shpenzime. Këmë shenë impaktuar me bagjë. Vam disa vjetë që imbajtur në bashkë. Këtë vitë ishte imbarë, po kohën në e prishet, po. Me shkoja këto shia, këto rëshqet janë të përdiqme, kanë dëmtuar shumë mas ushqimore për dimit. Në periudhën e verës, ky blegtor ishte këton me këmbë delet për dy ditë në malet e Poliçanit. Ishte këton për periudhën e verës, ishte këtojim, kemi marrim mal në bashkia e Dropullit, kam 30 vjetë me një mal, me kira. Në shteti, në bashkia, tani. Nësa për dimin vetëm në private, s'ka kullot shtetërore. Vetëm e kira në private. Êshtë e vështirë ti mbani? Po e vështirë, shpo. E kemi krijuar këtë punë dhe jemi detyruar se mi këtë kemi ndërtuar jetës. Se këti në bëjmë zonë e Pogonit, zonë e Polçanit, Pogonit. Sa largë është? Po është dy ditë, ti ishte këtoj me këmë. Me këmbë ishte këmbë? Me këmbë, dy ditë, po. Dy ditë vemi, dy ditë vemi. Aslan Gërbi është nga të paktët blegtor në Valare që mban mbi 600 krer bagëti të imta. Vitet e fundit, rritja dhe mbarështimi bagëtive në qarkun e Gjirokastrës po një rënje, për faktin se të rinjt nuk e duan këtë profesion. Shoqata e emigranti në patra të Greqis ka përkujtuar 15 vjetorin e themelimit të shkollës Shqipe në Infrashëri. Pjesë e disa aktiviteteve të organizuara me këtë rast u bën edhe shumë emra të njohur të artit dhe politikës shqiptare. 15 vjetori i shkollës Shqipe në Infrashëri dhe shoqata emigranti në patra të Greqis për 3 ditë me radhë bëri bashkë në disa evenimente artistiko-kulturore të organizuara nga drejtuesit e saj, nxënës, mësues, ish nxënës, koleg nga shkollat si motrat e saj në diaspor, Greqi, Itali, Turqi e deri në Amerikë. Si për t'i dhënë më shumë zë misionit fisnik që kjo shkollë ka bërë për 15 vite me radhë me fëmijët e emigrantëve në qytetin e Patrës, por jo vetëm, në përfundim të vitit shkollor, drejtuesit e shoqatës dhe shkollës organizuan një event madhështor në datat 16, 17 dhe 18 qershor. Tëftuar në këta aktivitet ishin personalitetet të politikës shqiptare, diplomat, njerëz të letrave shqipe, artistë të skenës dhe artit shqiptar, të cilët vlerësuan punën vullnetare dhe të lodhur që drejtuesit dhe mësuesit e kësaj shkolle kanë bërë me vite e me radhë me nxënësit e tyre për të ruajtur gjuhën tonë shqipe dhe nëpërmjet saj kulturën dhe traditën shqiptare, pasi gjuha është liri, pavarësi, identitet, për cilat ka nevojë dhe një komb që të ekzistojë. Takimi u përshëndet nga ambasadorja shqiptare në Athinë, zonja Luela Hajdaraga, e cila falenderoi drejtorin e shkollës, zotin Ilias Bobaj, kryetarin e shoqatës, zonjën Kristiana Aveliu dhe stafin pedagogjik për kontributin e veçantë në promovimin e vlerave, traditave, kulturës dhe gjuhës amtare. Ndërkohë nuk mungoi urimi dhe vlerësimi për punët e drejtuesve në këtë 15 vjetor edhe nga përfaqësuesi diplomatik i Kosovës në Athinë, zoti Fitim Glareva. Deputetja e Kuvendit të Shqipërisë, Linita Buxheli, ishte një tjetër personalitet i ardhur nga Shqipëria në këtë aktivitet, e cila vlerësoi rëndësinë që ka ruajtja e gjuhës shqipe të emigrantët, teksa u shpreh se kjo shkolle ka bërë më së miri misionin e saj. Gjatë këtij aktiviteti u shpërndan edhe një mori certifikatash mirënjohje për kontribuesit e kësaj shkolle. Pjesëmarrësit artisti dhanë një tjetër dimension aktivitetit me artin e bukur që sollën në muzikë, valle, aktrim e të tjerë.
Ajo që mbajti të mbërthyer publikun në skenë për rreth 45 minuta ishte tabloja muziko-teatrale Legjenda e Butrintit e bazuar në legjendën me të njëjtin emër të Ilias Bobajt, interpretuar mjeshtërisht nga artistja e popullit e madhja Margarita Xhepa dhe aktori Eduard Stavri Çela dhe pjesa tjetër e grupit që i shoqëronte. Ilirian Dalanaj, 68 vjeçari nga qyteti i Sarandës, i ka kushtuar jetën e tij prej 50 vitesh skulpturës. Atë e gjejmë çdo ditë në shtetitorin e qytetit duke i dhënë formë, mermerit e duke e kthyer atë në një vepër arti. Zhurma e çekanit mbi mermer është melodia më e bukur për Ilirian Dalanaj, 68 vjeçarin nga qyteti bregdetar i Sarandës, i cili i ka kushtuar skulpturës gjithë jetën e tij. Iliriani, i cili e ka të trashëguar këtë zanat prej 50 vitesh, i ka dhënë formë mermerit duke e kthyer atë në një vepër arti. Dëshira për të marrë me këtë profesion i ka lindur që në moshë të vogël, ku studioi derisa arriti të mbaronte edhe shkollën. Saranda dhe deti i japin frymëzim atij për të krijuar dhe punuar sa më shumë skulptura, të cilat preferohen nga të gjithë e sidomos nga fëmijët, të cilët Iliriani i merr dhe i mëson që ky zanat kaq i mrekullueshëm mos të humbasi. Unë kam studuar për këtë punë, kam pas talent që fëmijëri, edhe brez pas brezin e kem pas e pak si rac, është në gen. Megjithatë, unë tani jam në pension, mrekullohem se mbaj dhe fëmijë, mësoj fëmijët këtu. Është gjëja më e mirë që unë ndiem komod, sepse kjo punë duhet lihet një brezi të pasohet, është gjëja më e bukur që mund të lë. Kjo është pasuria ime në shpirt brenda. Sranda ka turizëm goxha lëvizje dhe detyrimisht ishte një mbushje e terenit për të krijuar një ambient të bukur, arti, sidomos në punime me dorë, në punime gurit. Guri është një element fillestar i Sarandës, deti, guri, këto janë dy element fillestar të Sarandës. E leht nuk është sepse do njëherë talente dhe jetër punë, ky është sekreti. Po punove do fitosh, po s'punove nuk fitohen, shumë e thjeshtë. Po uroj me gjithë zemër që brezat e arshëm ta trashgojmë këtë se gje bukur. Ka në një sekret të veçantë që puna të dalë sa më mirë? Talenti është, edhe talenti dashuria për punën, po për qëndrove është gjë e bukur. Po e deshe punën të do dhe ajo pasaj, është shumë e thjeshtë. E keni të vështirë apo të lehtë për ta gjetur materialin që ju punoni? Jo, në Saranda ka gur platë, mërë platë, këmë të ndryshmet, sepse jemi në kufi dhe kemi kontakt shumë kolajt me komshit. Edhe është, nuk është problem për mua fare. Këtë punë keni menduar që t'ja lini trashëgimi dikujt? Po unë mbaj disa fëmijë këtu që i mbaj afër dhe i mësoj, ata vinë me shumë dashuri dhe unë kënaqem. Një përqafim i tyre mua më mrekullon. Kuptohet që kurse dhe bëj pa lek falas, vetëm të më vinë, vetëm të më vinë. Nga dalta e tij kanë marrë formë për të përjetësuar gjithmonë figura e personalitetet e njohura të historisë sonë. Dhe gjithashtu, Zoti Dajlani në Sarandë ka tërhequr vëmendjen e shumë vizitorve vendas dhe të huaj të cilët preferojnë t'i marrin me vete. E thjesht është vlerësuar teza e provimit të gjuhës shqipe nga nxënësit e klasave të 9-ta në Gjirokastër. Këtij provimi sot ju nënshtruan 285 të rinj që sapo kanë përfunduar ciklin e detyruar 9-vjeçar. Kanë startuar sot provimet kombëtare të arsimit bazë me atë të gjuhës shqipe. Në Gjirokastër këtij provimi u nënshtruan 285 nxënës që këtë vit mësimor përfunduan ciklin 9-vjeçar të studimeve në shkollat e Gjirokastrës dhe Libohovës. Ky provim u administrua në tri qendra pranë shkollës Koto Hoxhi, gjimnazit Siri Shaplo dhe aty Asim Zeneli, ndërsa në dispozicion për zgjidhjen e tezës të rinjt patën 2 orë 30 minuta. Në përfundim të testit ata u shprehën se ishte i thjeshtë dhe nuk ju desh shumë kohë për ta zhvilluar atë.
Në fakt dhe problemi ishte shumë i thjesht, nuk e prisnin, kishin pak stres në fillim, po edhe teza ishte shumë e thjesht, o edhe pyetje dhe sega, po thua se ishin të gjitha gjëra që i kishin bërë. Edhe po thua se të gjithë nxënësit, sidomos dhe të shkollës tonë, po dhe të shkollave të tjera, mbaruam shumë shpejt edhe kesh prisnimorën pasaj, se mbaruam më shpejt nga që prisnim. Të gjitha ishin teza që i kishin bërë, edhe pyetjet ishin shumë të thjeshta dhe ishin të bëra, ishin të gjitha të bëra në konsultime. Rregulloria u zbatua? Po. O, edhe vetë administratorit ishin normalisht strikte, çdo gjë u zbatua si gjithmonë. Nuk ishte as edhe një lloj, le të themi, penalizimi, ose të gjithë nxënësit, le të themi, as nuk ishte as kopje as edhe një lloj gjëje. Kjo ishte shumë e lehtë dhe e mbaruan për rreth një orë. Dhe më pas pritëm të mbarojnë edhe nxënësit e tjerë. Ti zhvillove të gjitha? Po. Vështirësia më e madhe për ty? Mund të them pak tek ESEA, duhet ta mendoja pak, por në përgjithësi teza ishte e lehtë. ESEA çfarë teme kishte? Të qëndronim një udhëtim në një qytet apo një vend historik. Dhe ti ku e bëre këtë udhëtim? Për në qytetin e Gjirokastrës. Testi ishte i thjeshtë, normal, domethënë. Kishim punuar edhe të tjua në shkollë. Ishte test i mirë. Kishte pak vështirësi te gramatika, po i bëra. Sukses. Faleminderit. Provimi radhës ai matematikës do të zhvillohet pas 3 ditësh në 23 qershor. Kemi ardhur në fund për këtë ditari informativ lajmesh, por unë ju rikujtoj se më njëherë pas siglës mbyllse do të keni mundësi të ndiqni materialin kushtuar evenimentit kombëtar që do të mbahet në Gjirokastër që prej datës 24 qershor deri në datën 1 korrik, festivalit kombëtar folklorik. Lajmi bashkë, shikim të këndshëm të programit tona në vim. Mirupafshim.